Përshëndetje miqe dhe mirë se erdhët sërish në kanalin tim. E kur i shihemi sërish së bashku me një tjetër recetë, kësaj here kam vendosur të gatuaj disa petulla të veçanta, pasi edhe këto bëhen me kungull. Dhe se si është kjo recetë dhe se sa thjesht gatuhet, do ta ndjekim së bashku. Për përgatitjen e kësaj recete na duhet 200 gram kungull, një lu kafeje me sheqer edhe 400 gram nisështë. Në një tas më të madh do hedhim purën e kungullit. Do shtojmë një lugë sheqer. Do i përqejmë me dorë. Edhe të zembrumi. Brumin do e zemë një sështë për këtë recetë. Në fakt e kam shumë bezdi në sështë, nuk e dija ju ndodh juve. Unë e kam shumë bezdi ndjesin e një sështes, por që të bëjnë nga halli. Kjo është një recetë në fakt shumë e veçantë. Nësë tip petullash, ndoshta dhe ju ka rënë në rastit, i keni provuar, ndoshta jo. Dhe ju thash që dua të sjell disa receta shumë të veçanta me kungull. Do shtojmë sërish një sështë. E mori thuaj se të gjithë një sështen, këtu s'ka ngelas 30 gram. Dhe brumi në kemi gati, tash më gjithë masë dhe skuqim në formën e petullave. Në një tigan, kam e dërvaj lule djelë, ndezim vatrën edhe presim deri sa të nxehet vaji. Shohim që vaji është nxehur. Tashmë do marrim nga brumi edhe do i japim formën që dëshirojmë. Unë po ja jap rrumbullake kështu të zakonshme. Do edhe pak në fakt vaj. Po s'ka problem. Si që thash, është një recetë e thjeshtë, po shumë e shijshme, shumë e veçantë. Dhe kthehemi pas here që të skuqen mirë, të kuqërohen pak. Petullat e pare e kemi gati. I largojmë me kujdes. Vjen pak krokante. Do kemi kujdes edhe t'i kthejmë se tani i merë më tepër nga që është nxehur vaji. Madje unë do t'ja ul pak temperaturën. Që të bëhem pak më ngadalë. Fillojmë largojmë ato që janë skuqur. Edhe kthejmë këto të tjerat, që mos të na digjen.
Largojmë ato që janë skuqur, duan edhe pak minuta, edhe i kemi gati. Ja dhe pejtullat kanë mbaruar dhe i largojmë. Ja dhe pejtullat i kemi gati, janë skuqur si që duhet, unë po presë të ftohen pak edhe t'i shijoj. Ja dhe pejtullat tona i kemi gati, ju e patë edhe vetë se sa të thjeshta edhe se sa shpejt i mbarova. Ka një pamjen të mrekullueshme, një aromë fantastike edhe një shije shumë të veçantë. Po ja u lë që ta provoni edhe të më thoni se si është kjo recetë. Së bashku do të shihemi në recetën e radhës. Ju kam shumë gjanë edhe ju dërgoj për shafime.